Mirë mbrëma miqë të programit tonë, po nisim emisionin sot, mirë po më ndryshe se herave të tjera, me një tëftuar, jo të zakonshëm. Është Macja me Uza, e cila është rehatuar shumë mirë në prerin tim. Vetë prezenca e kësaj Mace tregon që ne sot, dhe lënë me kuptu që ne sot kemi me folë për kafshët. Në studio kemi pronar të kafshëve dhe pashtu e kemi edhe mjekun veterinar me cilin do të flasim për dashurin që ne u ofrojmë kafshëve, për kujdesin dhe për gjithësin që kemi momentin që vendosim me marë kafsh shtëpiake në shtëpin tonë. Atëherë unë po i prezentoj tëftuarit, me mua sot në studio janë mjeku veterinar është Agon Eziri, mirë se jerë Agon. Kemi Nita Gashi, mirë po Nita sot nuk e ka princin me veti, qenin e vogël, i cili, cilin kujdeset tash e disa vite për të. Nita Knatësit ju kemi në studio. Dhe po ashtu kemi Sara, Sara Janina, e cila është pronarja e kësaj mace, kaq të bukur që është rehatuar shumë mirë në prerin tim, ka filluar edhe të gërhas, sigurisht kjo nga knatësia që është rehatuar. Sara, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Atëherë po e mbaj edhe për pak minuta, dhe pastaj po e afroj tek ju se sigurisht ndihet më e sigur kur është afër jush. Agon, sa është e vështirë me trajtu një macë, apo një qenë, apo edhe kafsh të tjera nga aspekti mjekësor? Fillim e shpanderit për ftesën, sa i përket vështirësis, mendoj se si çdo profesion ka vështirësit e veta. Mirë po, momentin që ki dashuri dhe pasion për profesionin të cilin e ushtron, dhe thëtë gjithë gjë bëhet me e lehtë. Kështu që momentin që kom vendosën me studiu veterinarin, dhe me thënë, unë e kom pas dashni dhe pasionin për këtë profesion, dhe për këtë arsye për mu gjithë ditë vetëm më shumë mështot dashuria dhe pasioni për profesionin, dhe kjo edhe ma lehtëson edhe punën time që e ushtroj vazhdimisht. A je shumë i ndjeshëm, apo ndoshta edhe këtë pjesën duhet me menaxhu? Sa i përket... Sepse unë e du shumë veterinarin, po nuk e di nëse kësha mujtë me menaxhu si profesion, sepse janë shumë i ndjeshme. Normalisht, edhe na kina ndjeshmëri. Për arsye, sepse edhe na jena njerëz, përveç asaj që jena, dhe më thonë, doktora të veterinarisë. Mirë po, në momentin që, ndoshta, në disa raste kemi me pas raste më të lehta, për shembull, mirë po në disa raste, si doktora, kemi me ballafaqua dhe me raste më të rënda. Dhe në këtë rast, dhe më thonë, ne duhet me ditë mi menaxhu emocionet. Dhe momentin që na arrim me menaxhu emocionet, dhe më thonë, ne kemi me qenë në gjendje dhe me ndihmu në këtë rast kafshës. Ndërsa momentin që ne ndryshojmë emocionalisht, atëherë dhe më thënë, kemi me pas shumë atë fështirë, për asyje sepse kemi me pas presion dhe vëmendja për me shëru në këtë rast qenin apo macën, kom e qenë shumë e fështirë. Atëherë, qëfar duhet me pas në parasysh momenti kur vendosim me marë në përkujdesje një kafshë të pjake? Normalisht që përgjithsi ka dhe në thëtë momente që e adopton nëse e merë një kafsh. Po, vendosim e marë një kafsh, për arsye sepse kërkon ko për kushtim. Dhe mirë po, sa i përket momente që klientat ose pronari vendos me adoptu, ajo është i përgaditun për atë. Për arsye sepse ka me di që ka marë me vaksinu, me delmintizu, ndashta ka me pasë edhe probleme shëndetësore, për cilat dhe të thëtë, aja është i përgaditun për proceset e radhës të cilët e presin. Zakonisht, jemi njëftuar me gjitha këto procese para se të vendosim apo imsojmë gjatë rrugës? Unë e për vete, të edhen, njëm personalisht, jam, unë i du shumë macët, jo pëse nuk i du edhe qënë, i du shumë edhe mundona me ndimu, po shumë procese i këmësu gjatë rrugës. Më ka rastis me marë prej rrugës, me ndimu, pas taj kom fillu me i doshtë edhe ma shumë edhe i këmësu rrugës ato që duhet vaksinimin, duhet sterilizimin apo kastrimin e tjera, do më thonë, mjekime që duhet për me qenë maca apo kafsha jote e shëndeshme në shtëpe. Po, sa i përket kësaj, dhe të thotë, janë të informuar. Fillimisht, dhe më thonë ata, se tash është me letë për arsye, sepse mjetet e informimit, si që është interneti, ka avancu shumë. Normal, e ka letësu punën. Dhe ata informohen mjaft sa i përket për pjesën e fillimit. Mirë po, dhe gjatë rrugës, dhe më thonë, kohës që cilin e mbajnë, ata mësojnë shumë gjana. Për arsye, sepse edhe para se me marë, nërsa ata fillimisht janë të informuar. Mirë po, dëshirojnë edhe me ditë edhe detaje më tjera shtesë, të cilat vinë edhe, dhe më thonë, konsultohen me neve, pysim për racat ndryshme, sa ka nevoj për shemull pastrimi mbrenda muajit,
që shkon skema vaksinimit, e kështu me radhë, dhe më thamë, për cilën dhe më thamë, ato i qëndrojnë tani normalisht ko pas kohë, informohen, për me sësi me mbajt kafshën sa më mirë. Si me vazhdu të trajtimi i kafshës. Sepse e shofin si përgjithsi shumë të madhe, mbajtjen e kafshës. Mi, du të lasim pas edhe për adoptimin edhe për acat, edhe për aca janë të interesuar edhe për qana për formace, trukve që janë në gjendje jo të mirë në vendin tonë. Po dvu me dalë tek Nita. Nita, kuele princi? Princi kam betë në shpim. Të më neshë, falemderit për ftesën dhe shnatësime që në me juve në studio, dhe me pise du për një temë ka që dashtëm për mu personalisht. Princi kam betë në shpim për arsye se princi është pak ma i vjetër, i ka 11 vjetë. Edhe kemi një macë në studio, kështë që s'kemi dash me i bu bashka. Edhe ish qëtësu pak, për këtë arsye nuk e ko marë. Po besoj që ish faqim disa fëtët princit. Po, po, pa tjetër na për cilën në tutje. Kur e keni marë princin dhe qëfar ka ndryshu në familjen e ju, a i prej që është princi pjesë e familjes? Princin e ko marë kër i kom pasë 12 vjetë, kom insistu shumë, mi bindë prind. Dhe më thënë, ka qenë ideja dhe kërkesa jote, ju atë prindërve për me pru një shtëpe? Jo, e jam, absolutisht. Edhe i kësha falenderu shumë nonën të anë publikisht, për arsye se nona o përkujdes shumicën e kohës për princin, mështë kështë qenë nona, ishin shumë probleme dhe me mbaj që njëm dhe dhe vjetë. Refuzojnë fillem, pas taj lidhen më shumë, sësa vetë një që i kemi sil. Po, e vërtet. Edhe ka qenë shumë fështirë, se për mu ka qenë veç dashni, po nuk jëmë pregadit që ka me qenë edhe një përgjësi shumë e mua. Ke qenë fëmija të? E vërtet. Po, prindëm kanë kuptu edhe ata kanë marë vendimin të e ditë që ata kanë më përkujtesë për princin. Qam ka dhuru prince, edhe vazhdojnë me më dhuru shumë dashuri, edhe më ka bo shumë empatike, se këmë qenë pak ma eftot. Po, më ka bo shumë empatike, edhe jëmë shumë e lumë tërë që ende këmë njetë. Pse kësë gjithë qenin dhe jo macën? Sepse kam përshtypjen që macën është më letë me u përkujdes, sepse macën nuk kërkan edhe shumë e dalë me shëtit, nëse është për me në i ratë si që është kjo si amezja e sarës, nërsa ato të tjilet dëvdoni marim prej rrugës janë pak më ndryshë, po me qenë se i marim dvogla, si kotelja dhe munden me u adaptu. Qeni ka më shumë kërkesa. Shumë e vërtet. Arsua pse kom zjetë qenin është se unë jëmë rritë me një familje ku kemi bisedu ma shumë për qenë se sa për mocë. Edhe babi jam, nana jam kam pas qenë të kalumen. Edhe dashnia kër kemi qenë në rrugë për shambullu, se kër e ka pas dikush një qenush, nana jam e ka reagu mirë, babi ka reagu me shumë dashni, edhe pas taj kanë diku të unë edhe të vlo jam, dështa për me dashnë ma shumë qenë se mocat, edhe pse edhe mocat më pëlqenjë për normal personalisht qenin e kom të pare. E qëfar racë është dhe a keni hullumtu shumë për racën e qenit kër e keni zgjedhë? Nështë a që tjetë edhe më i përshtachëm edhe se nuk e di nëse keni shtëpia po banis, sepse dhe kjo është një prej elementeve kryesore kër njerëzit vendosin qëfar racë me marë, edhe a me marë një, a me marë dy, apo mësë me marë fare, sepse ndo njerë edhe kanë dëshi shumë të madhe, po dhe kushtën në cilat jetojnë, do shta ja kufizojnë për me pas një kafshë shtëpe. Fillimisht, kur kom vendus me marë princin, unë kom dash me marë Akita, që është një loj i qenit shumë ma i madhe dhe ka përgjithsi shumë atë madhe, edhe jemi shku zbashku me babjen, e kemi përësit edhe ka thonë që vjen brenda disa ditve. Edhe ty dalë prej dyqanit, e kom pa një qenush strukën, dvogël, edhe ty këqyrë me një mënyrë shumë dëmshur. Edhe ja këmë bëhavit babë, kërlejt që ato për marim që të qenë. Për ndryshe, princi është bishon bolonez, është tash komplet rrasë tjetër, është i vogël. A i ka qenë aty në dyqanë? Po, a i ka qenë në dyqanë, dhe ma ndihë ma spjegoj edhe personi, shqitë që krejt vlaznit edhe mutra që i ka pas, janë adoptua dhe këj kam betë që disa dit shumë i trishtum. Edhe ma ndihë veqë ko marë, qështu ka qenë historia princit. Fakt që më ka dalë shumë a mirë se na jeton në banes, edhe këshin shumë a problem për një qenë matë madhë. E vërtet. Kemi një ta sot për shambull që shumë prinder i marin ndoshta kafshët për mja u bua dhe pak qefin familjeve të tyre që unë mendoj që është krenë regull një aplosu dëshirat atyre sepse ne jetojme dhe punojme për fëmi tanë. Por njëtën ko kemi shumë raste kur pasi që të kryeta e dëshira e tyre edhe shojnë që nuk është edhe qa që letë me e u përkujdes për një kosh, pas ta e lëshojnë edhe rrugve. Edhim që ndoshta qeta për macat cilat janë ratë se kanë ma problem, pas ta e mu adaptu me
ambientin e jashtëm, sepse nuk kanë jetu asë njerë jashtë. Edhe kjo pastaj e komplikon edhe më shumë situatën, sepse ne edhim që nuk e kemi një situatë mirë me trajtimin e qenve e ndacak në përrukë tona, po ashtu edhe të macëve. Ju, kur e keni marë, keni mendu mirë që princi ta shëtutje asnjëherë nuk do tjetë opcion për t'ja jabë dikujt, apo edhe për ta lënë rrugve. Po, shumë e vërtet. Për tjere sa kena vendos, unë prap po këtena të prendrit sa ta e më përkujtjes shumë a shumë, unë nuk kom ditë, kom qenë shumë e vogët. Edhe ata, për tjere sa kanë marrë qatë përgjithsit madhe, e kam bartë pastaj edhe të one, kur i kom bo një mosh, kur i më pjek më shumë, edhe jo më lidhë normal, emosionalisht, jashtë zakon e shumë. Ka shumë probleme me mbajt një kafsh dhe mës një qenë, se duesh mi përshtatë orarit, pasaj mundet musmu, duesh mi ndajt gati, të kufizan shumë, nuk mundesh me dalë kur danë, nëse me shku në pushime kur danë, për diri sa e kupton që është përgjëtësie jotja, atëherë duesh me mbajt diri në fund. Edhe është më pak kur e dim që asë nuk flasin, asë nuk din me të regu ku i dhe, në basë nuk din me të regu qëfar problemi kanë, pasaj kjo, kur t'je ndish me kam fjallin, kur t'i danë, më ndi tjep një farloj emocioni ndryshe. Për du me dalë të Sara, ura hatu maca, ta ja pa ju. E danë? Ja ka njësë më bukur rështore, shto i këqyrë studion, kam prisë e ka me këtë dikona ndi, ka libra tona. Sa i dojmë një kafshët, Sara? Përgjithin nga përboja juaj, sepse kam përshtypen që njerëzit që janë, du më thonë, që kanë kafshë, është një farloj komuniteti i këtyre njerëzit dhe kanë raporte me njani tjetëri, njëhen me njani tjetëri, shkëmbin, dhe më dhanë, përvoja e tyre me kafshët e tyre. Ti më përgjithsi, sa ki komunike me njerë që kanë kafshët dhe sa e shetë që ne jemi të përgjithshëm, kur i marim edhe sa i dojmë kafshët? Unë menoj që përshka, kemi generatët e vjetra, do me thonë, ne kom pa që menojnë ma ndryshe, ka një mentalitet ma ndryshe për kafshët e sa rinia, si do mos për shembull gjenerata ime. Unë me gjenerat ime kam shëshri, do me thonë, që kanë qenë, kanë mace, edhe eshe që për një me jënë të ardhë dhe të buma përgjeshëm për kafshët e tyre, të i menu senet mirë, para se me marrë një përgjeshësi ka shtë madhe për ta. Ndërsa me gjenerata të vjetra e kom përshtypin që ata i kam pa kafshët shtëpjake ma ndryshe në kohën e tyre, për shembull ma shumë macat me i kapë minë, tëse qeni me rrujtë shtëpim. Edhe për atë arsye, me ne që nuk i kanë atë lidin emocionale si e kemi ne në ditë sotet me kafsh. Ama jëmë të e pasë, si për një me shumë a shumë njerës, jëmë të bu ma të përgjeshëm edhe të lidhë ma shumë informacione si më bu përnor më të përgjeshëm për kafsh të tyne. Sa ka ndryshu macja në personalitetin tënë? E dim se macet janë më vetjake. E ka në të dëshirat e tyre, kurse qatë janë pak më ndryshë, janë luajnë pak më shumë, janë më të lidhur me pronarin. Macet janë pak më ndryshë, sa do që jemi të lidhur ne, unë e kam macet 2 i kam në shtëpe, 7 të tjera i kam në barë, se dështë ati kur shtët, a është normali gjithë të maca. Po e di se si janë, e ka në të natyren e vetë dhe nuk e prishin dëshiren edhe qefin e tyre për pronarin, për shambull. Êshtë e vërtet, unë menoj që njeri ose me pas personalitet specifik me kalu mirë me maca. Për shambull, e kuptën që unë nuk këm pa macat njëjtë masi që e këm marrë me uzën. Do me thonë është e vërtit që jenë ma vetjake, jenë ma të rezervuara, do me thonë kanë shumë kufi për shambull, salun me to, e ketë shkojnë do me thonë si rrinë me ty në basi stikteve dveta. Qenë të jënë definitivisht shumë tjepën dhe prënarve, jënë shumë e shprejnë dashurinë shumë ndryshe. Ama që akum su me macar, se cila prej macave ka personalitetin e vetë, edhe din me dasht, a shumë sa dojnë edhe qenë. Ama vetë mënyra që shprejnë ato, që më nërë më do ka arogante, ose me një madhe, të kjo e bënë mja oje patë reputacionin, ama seriosisht macat janë shumë të dashura. Edhe fojnë që janë shumë anti-stres. Tepër, edhe i din, për shambull, din mi lezu shumë mirë. Po e këqyri të në shakë për mendjen, pas princit e mendje macë. Po, Sara? Situata, për shambull, din mi lezu shumë mirë, kur dikush nuk i ka shumë qef, ose e vrejnë nuk shkojnë, nuk afrohen. Edhe lidhën për shambu me një personë shumë a shumë. Unë e kom dy maca, e kom me uzën edhe mikën. Mika është rrugës e kemi gjithë. Edhe uza e ka pak ma shumë personalitetin tem edhe të nkonë rënë me mu. Ndërsa mika rënë të nkonë me mamin tem, do me thonë edhe ato të dyja përsatën shumë mirë.
Sa janë ndryshe këto, Sara, me qenë se pas ke një trugës, dhe më thonë race për zirë dhe tjetra qërsia meze me uza këtu. Sa janë ndryshe këto dyja, dalojnë shumë kur është race dhe kur është e rrugës race për zirë? Definitivisht dalojnë. Dalojnë, në kumë po. A është me but kjo? Nuk është puna për të butë, ose që janë tigra, ose diçka, ama kanë ma shumë. Po do në me ura atu, ose po do në shkute pronari, a kështë që në poja japë Sarës, se njëhet më rahat në dashta. Ndimoj pak, Vita. Jaftu shumë dajti të, unë e me knashtë që në dajti ka të shumë. Macit e rrugës unë e kumë vrejt që jënë ma, do me thonë, nuk e ambientuon edhe aqë letë, ama kur ambientuon, do me thonë, kanë janë shumë a shumë kureshtare, do me thonë, dalojnë shumë aspekte, si do mësë nga personalitete, kumë vrejt si macet e shtëpis, do me thonë, janë matë buta, kanë karakteristikat pashtu edhe të racave, që ato vlenë kur përsa i majmë macet, ama trugës janë shumë dashura, të dyat janë te i përviç, vare, do me thonë, edhe prej macës, qëfar e merë. Qëfar e merë. A ke pas vështirë me i bindë prindrit për me marë maca në shtëpe? Sepse njëherë fillon me një, tani me dy, tani esha një tjetër, që është pram gjendje të keqe. 10 vjetë mu kanë deshë, do me thonë. Sa? 10 vjetë mu kanë deshë me bindë mamin të e me marë macë. Për arsye se faktikisht une shumë e përgëzoj mamin të e më për këtë sen, se ka pa që nuk është e gatshme mu kujdesë për një macë, ose për një kafsh me shtu në familje, sajmë kunën e fmi, edhe ti nuk mërësh me prit mjallon fmis për gjësin për një jetë, do me thonë. Edhe, kur jemi rritë, kemi marë uzën gjatë kohësë pandemis, edhe ka qenë një periud shumë stresusit, do me thonë, përbesoj për gjithë neve, edhe për atë kohësa kemi qenë na, do me thonë, të mbyllur, edhe e ka pa ma me që neve na duhet, diqka, do me thonë, me na qëtësu, diqka që mundu më përkushtun, në të edhe në pasaj e më rritë, kom kuptu ma shumë edhe më bëshu ma shumë e përgjeshme. Kështu që e ka dasht ma minimi ratë specifike, do me thonë, si ameze, se i ka pëlqy si doket, po ashtu edhe qa kemi ledzu, do me thonë, që ka personalitet që duket më shumë. Po, kërë kemi marë, do me thonë, kjo ka qene vetëmja, se nuk kanë pru, do me thonë, shumë matëse, ose qenë, gjatë kohës pandemisi ka qenë problem, edhe kjo ka qenë vetëmja në dyqan, për arsye se është e kanë këthy. E kanë pas një familje dhe e kanë këthy, dhe kjo ka me të vetëmja, edhe okun me madhe, dhe me thonë që është okun me problem për të me marrë dikosh. Sa e bukur. Edhe ne kemi vendosë me marrë, dhe ka qenë shumë në vendemi mirë. Ka ndryshu krejt atmosfera, sepse momentin edhe ne kure kemi marrë, dhe me thonë macën e parë në shtopi, ka qenë dryshe, kemi pas më shumë jo shumë stres, më shumë muhabet rreth macës. Në më thonë, s'kemi pas kësi grindje, dvogla, asë me motër, asë me vlonë, dy gjithë këtë. Dita o sëllë kërë rreth që ka boni, ku ke, a boni naj problem, ardhëzaj diqka, se dhe ne e këshem frikën pak prej mami që e morën pak pa dosht, ajo. Po më ndej është adaptu edhe një edhe na u kam bo shumë. Kështu që ju, si e keni pas të pjesën? Mami jem faktikisht ka qenë pak e friksume, kër e kemi marrë uzën, kështu e ka dosh tepër, ama normal, adin nuk është mësu të amon me sinet e tyjnë, ose qapo do me thonë me qitë gjest, ose për qëta ka qenë pak e friksume mami kër e kemi marrë, ama e ke po, në fillim ata që nuk e dojnë qa, që se që jenë pak... Ata lidhen më shumë se sa po. Ata lidhen më shumë, e vërtet. Edhe tash për shambull, tash e kemi edhe mikën, mami shpesh herë për shambull, kër është jashtë në tirë telefon, që shën maca, që apëpojnë, a kanë hangër, do me thonë shumë e ka pru një atmosferë tjetër në shpe, në ka bo shpinë me qenë shumë a e gjallë, shumë a, do me thonë, me humër në shpe, të i pa të, do me thonë, me njëra tjetër në që shlujnë, për një me ka pru një atmosferë tjetër në shpe tonë, që nuk e keme di që na vynë. Këtu edhe kur bëjnë shere, kur i kanë do veprime, i kanë të lezeqme. Kështu që edhe pse ka bo shere, edhe pse ka bo dëmë shpe, neve na qeshët. Nuk e di pse, sepse i kanë interesante disa veprime macet, për kunder qenë. Unë e qenë nuk kam pas, nuk e di njëta, nuk po mëj shumë me u inkuadru, ndoshta dhe me të ndimun këtë pjesën. Agon, folim pak ma heret për adoptime, për mende si në kalim të fjalisë.
Që ka kemi qef? Çfarë lloj raca është kemi qef me marë për adoptim? Edhe a ka edhe njerë që dëshirojnë me marë trugve me i adoptu? Ta shë kemi, dhe më thonë, edhe iniciativën e fundit Komunës Prishtines, dhe më thonë, e cila i ka motivuar ata cilët dëshirojnë për me adoptu me 50 euro shumë, dhe më thonë që për dikon mund tjetë e mjaftushme për plëcimin e nevojave, për dikon dështë ajo, po me qenë se është një shumë simbolike, ajo mjaftushme edhe si e shenje edhe si iniciativë? Po, fillimisht, kjo çështje është më shumë familjare, kur njerëzit vendosin, domethënë një familje me bën një kafsh. Ka disa familje që dëshirojnë racë, mirë po ndoshta qenin e dytë ose macën e dytë vendosin me marrë të rrugës. Për arsye sepse siç e cekën edhe më herët bashkëfolësit e mia, thanë që dashnia fillon me urrit edhe momentin që ndoshta e kini kafsh, domethënë ndryshimi për kafshën fillon me mendu ndryshe. Edhe kam fillu që më shumë mi marrë edhe në qenë të rrugës. Edhe në këtë rast, sa i përket pyetjes rregullimit të qenëve ndacak, mendoj që kjo kërkon kohë pak më shumë. Edhe kërkon përkushtim shoqëror më shumë. Sa i përket 50 euro, mendoj që është një iniciativë, nuk më i me komentu, a ka me qenë funksional, apo jo se kjo kohë ka me dëshmu më shumë, mirë po, mendoj që duhet një përkushtim pak më i madh i gjithë Kosovës. Jo vetëm Prishtina, për shembull, por arsye sepse nëse vetëm Prishtina e rregullon dhe nuk e rregullojnë qytetet e tjera, atëherë qenë për cilën shumon në njërë të pakontrolume, kanë me ardhë përsëri në Prishtinë. Edhe prapë këmë në ukthy, dhe me thënë, në pikën zero. Dhe mendoj që në qofë se mobilizohen i gjithë vendi, i gjithë shoqëria, atër ka zgjidhje. Mirë po, kom e kërku pak kohë, pak më shumë. Sa jemi ndishëm në atë pikë, sepse ju, sigurisht, si klinikë, keni ndoshta më shumë punë me pronar të kafshëve, cilët i marrin, i adaptojnë, pastaj, do më thonë, i rinë gati për trajtimin mjekësor që duhet me vaksina, me gjitha këto cilat ju i rekomandoni. Por, të qytetarëve të cilët rrugëve mund me ataku ndonjë kafshë, ndoshta që ka shkelë kere, ose që ka ndonjë problem tjetër, do më thonë, që e marrin, e trajtojnë, e lëshojnë prapë në vendin ku e kanë gjetë, do më thonë, të tilla kemi, të tillë njerëza kemi. Për kundër jetës dinamike që e kemi, do më thonë, orari gjatë punës e gjitha këtu, a gjejmë ko që ta them rrugën, ta marim, ta bim për shërim, ta kthejm prapë në vendin ku është, do më thonë, që të ndjenjen, që të empatin a e kemi të zgjuar një për kafshët? Jo vetëm që e kemi, po ka fillu të rritet edhe më shumë vit pas viti. Muj me folë, do më thonë, për eksperiencën time në klinikë, ku e vrejmë se, ndoshta gjatë rrugës, e vrejmë një qenë, i cili është shkelur, ose është kafshur, dhe më thënë, gjatë një qenë tjetër, ose normalisht, e marrin, e sjellin klinik, e shërojnë, e strehojnë, deri sa të shërohet, pastaj e kthejnë në habitatin e vetë. Dhe kjo është një gjë për të lavdruar, sepse vit pas vitin, edhe si që cika dhe ma herët, kjo gjë vetëm kom e fillu edhe më urrit edhe ma tepër. Edhe në momente që kjo gjë fillon më urrit vit pas viti, atëherë edhe për gjendja e kafshës, do më thënë, kom u përmisu. Në më thënë, jemi në rrugën e duhur, që shpesha, edhe pse kemi shumë probleme me qenë të ndacak, do të të rrugëve të Prishtinës. Nita, përveç angazhimeve që keni, sepse e dim se keni një pun, keni angazhime editore, sa mundoheni që ta organizoni kohën që princit, mos ti mungoj prezenca jote, ti jeton vetëm e princin? Edhe, dhe më thënë, gjatë gjithë ditë sa ju punoni, ajo është vetë. Në pasaj sa mundohesh me plëcu këtë zbrastin që jalë gjatë ditës? Zbrastin, mundona princit mi a plëcu gjatë vikendeve ma shumë, për arsye se hojnë e premte, kom orarin pak ma gjatë punës, edhe më bjenë një periud shumë të shkurt me kalumet, që vikendet ju ma shumë të kushtë parabame për princit. Sa vite i ka bo princi? 11 vjetë. Sa jetojnë raca princin? Derin 15. Ka fillu princi me pas probleme shëndetësore? Po, princi ka fillu me pas probleme me shikim, nuk shë mirë, shumë pak shë. Me esh nga ka problem që e bën pak të pështirë me lëviz edhe i dhamin shumë. I ka pas dhe disa probleme që i ka të i kalu, që jo normale për shkak të moshës. Po... Që është po të banë më undi kjo situatë, Nita? Shumë ketë, se për më dhimet, edhe kër e di që është ka qenë për fillimit, ajo energjia dhe kafsha
është e bome ma shumë e qeni lirë, edhe këtë po më doge që po kufizohet me një mënyrë se s'po mundet me vrapu që shka vrapu, s'po mundet mu silë që shosilë, edhe o izolu është maj ofert vetëm me mu, edhe me persona tjerë kur vinë rrëth tamin, dështë aprarësye se nuk isha, nuk mundet me identifiku apo a ka ndë një qasjet mira apo të keqe. Ju japë ndjenë pasigurie. Po, edhe fillon me qenë shumë i pasigur. Edhe për këtë arsye nuk e mora edhe sot edhe në studio. Mos më jep shumë panikë dhe shqetësim. Anita, kur flasim për përgjegjësit, e dim që kur miret një kafshë prej fëmijë që e keni marrë, të bën pak më të përgjegjshme, sepse ndoshta ti si fëmijë e din që duhet me ushqy, e din që ka kohën ndoshta për me dalë me vrapu, me shëtit, kohën për me lujt, kohën e, domethënë, e mjekimeve, gjitha këto kujdesit kur nuk është mirë dhe kjo t'i jep ty një lloj përgjegjësie që te momenti kur tritesh, e ki një lloj kujdesi të tillë edhe për të tjerët, edhe për fëmijët tuaj të ardhmen, edhe për familjen. Po një pjesëndave që bën kofrës, zakonisht është se ta ulin dozën e egoizmit, se kur je fëmijë je shumë ma egoist dhe i dënë sandet dhe që vetë që shtëm. Kur e merë kafshën e kupten që edhe duesh me ushqyshë, shëtë, duesh me shëtit, duesh me lujt me të, nëse s'mua duesh me qute veterinari, edhe... Jam përgjithsi, qënda që ty, do me thonë, e ke pa që ka ndryshu dhe që kam personalitetin tënë? Po, jo në personalitet, po në raport me jetën ta me personale edhe profesionale, më ka po shumë atë përgjithshme. Se, zakonisht, dhe dalim për macës, qani e kryen një orar që ka nevoj me dalë me shëti tri hëndite, edhe duesh me ja respektu që atë orar që e kryojmë bashkë. Edhe nuk gudzën me anashkallu. Pastaj, gjithë ditë është rutina njëjtë, edhe fillon ma ndje edhe njëtën profesionale, edhe personale nëse dhe ki marit dhe një qëllim, funksionan njërën e njëjtë. Sara, sa jemi të aktivizuar për të drejtat e kafshëve për mbrojtje në tyre? Unë menoj që gjithmonë kemi hapsirë për me u zhvillu, do me thonë, gjitha aspekte, me bo, do me thonë... Shumë-shumë, a? Po, me bo shumë-shumë, me majnë si ativa treja, se kemi shumë njëra cilat mundemi me ndimu kafshtë, do me thonë, fillojnë prej atyre ma të voglave, se shumë letë me ju ndimu sa do pak edhe është shumë a letë, vetëm dëmës mjë bo. Për shambull vetëm ujë mjë jep, verës, ose mjë jep bokë më vendë se me gjujtë, dhe më thonë, që ka mejtë prej dokës. Kontinjerë me ofru, dhe më thonë, për kafshë dhe lagjës. Për njëve shumë pak, ama për ata, dhe më thonë, është shumë. Kemi edhe shumë grupe tash që më dhe thëtë në përjetët sociale dhe janë aktive për mbrojtjen, për shërimin e këtyre. Po ndimojnë sa dhe pak që ndoshta t'ju ofrojmë një ndim dhe vogël që mos i lëmë në agendje cilën janë? Po, do me thonë edhe ajo një mënë këgja shumë, ka një influencë, sa do pak do me thonë, ama është aty përndimim për një jep ndim kafshve. Unë ma shumë fokusona do me thonë të këmacet, edhe e kom vrejt që shumë ma shumë është vëmendja të kë qëndë. Po, pashtu është edhe sa ta e në pak marë problemi madhë të këni do me thonë qëndën dhe cakë, ama e këmë vrejt që për maca ka pak më pak iniciativa, do me thonë. Iniciativa tona pak më pak, a? Ndështë apëse maca ti majmë edhe në obor, kemi shtëpi, majmë në obor, ushim në obor. Janë më të pamvarra për ratasio. Dhe më ndështë a më të përshtachme. Në fillim, keni pas para gjykime? Kure keni marë prej shoqëris? Do me thonë, edhe unë e këmë pas pak para gjykime, do me thonë, prej klasës ose prej... Shokve, shoqeve. Gjyshve, ama ju në konë shumë të kuptu shumë. Se unë jetoj në banes edhe këmë marrë një kafshë cilin përshtatet në stilin e jetesës, që ka qenë macja. Edhe e këmë vrejt që shumite njerëzve nuk i dojnë shumë macet. Për shambon edhe ka njerë edhe shëtiti uzën, edhe këmë pas se ju do këtë shumë qudi, menojnë që është qenë, këmë pasë shumë do me thonë. Qëfar komente këtë gju, Sara? Ka mendu që është ketër njerë dikosh. Ketër? Po, përse se ka di që maca prama është më shëtit, ose... Edhe shumë do me thonë, e këmë ka bu me kuptu që macet nuk janë qaqë, do me thonë, në vëmendje për saj përket kafshëve shtëpjake.
primi mojt, ose mi do me thonë pak trajtim special, ose vetëm i kuptojnë se të pamvore, edhe prata nuk binë ashtë shumë sy. Po, do të lasim pasaj edhe për profesionin që ke zgjedhë, sepse ke zgjedhë me studiu veterinari. Agon, kemi paragjykimet shumëta, kemi fjallë shumëta që do gjojmë rreth qimeve të macës. Mund si edhe ndoni problem, më meni që sepse thonë galtitja atyre, të këfëmijet mund si edhe ndoni problem, ose existon një mit i tilë që mund si edhe probleme në shëndetin tonë qimet e macës? Saj përket kësaj, si që të cika dhe ma herët, dhe më thonë, nuk ka pas për shumë mjetet të informimit, ose ku kam pas më këshilu rrëth këty në paragjikimeve të cilët i kemi pas ma herët. Ma herët popli, dhe më thonë, qimës të macës i kanë thonë, parazitit e cilin shfaqe, dhe më thonë. Dhe kjo është njoftë në popull si qimja e macës. Mirë po, ajo është një parazit për cilin, dhe më thonë, klientat ose pronarët e kafshës të cilin ta shembojnë, janë të informuar dhe e dinë se me një hapë për parazit të cilin e dhojnë, ata i eliminojnë ata parazit për cilin i mbronë edhe kafshën, mirë po në këtë rast e mbronë edhe njëri. Dhe më thonë, nuk paraqet ndonjë problem kjo nëse trajtohet? Kryesisht, dhe më thonë... Trupi jonë, organizmi jonë, nëse gëlltitët kimi? E njëfë si trupt huj dhe e qetë pri organizmit, dhe nuk besi që shkaktan probleme, dhe më thonë... Nuk keni pas, nuk keni pas probleme. Për arsye sepse nëse vetëm kishë ndodhë kjo, atë në si veterinar, në ashtë nuk ditë shumë këtu hishë. Për arsye sepse në gjithë ditë kemi frekuentum me qimet macet, qendë. Ti personalisht i dërë më shumë macet, apo qendë? Po, ma ke bani... Po në di që shtëpit i ki mace. Po, kam arsye pse kom zgjedhë mace, është se macat janë pak më lehtë më mbaj. Me mbaj. Edhe profesionin cilin e ushtrej, do më thonë, është një profesion që do të me qenë aktiv 24 orë. Edhe, për arsye sepse më nëshme pas raste emergjente, nuk do të thëtë që ndoshta momente që e mbyll klinikën ka përfundu puna. Për arsye sepse ndoshta ka ndodhë momente që jam këthy në shtëpi për punës, është dashtë asë këmë hangër bukë, asë kur gjë, dhe më thënë asë këmë pushu, dhe më thënë me njerë jam këthy në klinikë për me trajtu një rast emergjent. Edhe, arsye pëse këmë vendosë me zgjedhë macën është se janë më të leta më majtë, kujdesen më letë për vetën ato, edhe kjo ka qenë arsye pse e kum zgjedhë dhe macën, jo pse nuk i dua dhe kafshë tjera. Agon, tashmë do të thotë dëshira për me mbaj kafshë në shtëpi, po flasim edhe po themi që ndoshta ka fillu me urrit. Përveç qenit edhe macës, ka kafshë tjera të cilët mbajnë qytetarët e Kosovës edhe që ju ka rastis për me i trajtu ju në klinikën e juaj? Mund të them që ka, po jo shumë. Çka ka për shembull? Po gjarpën kum dëgju. Më shumë breshka, lepoj. Keni pas rastet cilat ti kam pru me i trajtu në klinikë? Mirë po, ne nuk mirëmi me trajtimin e ty, ne jemi të specifikum dhe të thëtë vetëm për qenë. Matë dhe qenë më shumë, e? Mirë po, ndoshta momentin që na vjen ndoshta një zogë, ose që farë dhe qovë, mundohemi që atë që kemi mundësi dhe thëtë mi ofru, mundemi. Mirë po, nuk kemi ilaqe specifike për cilën mundemi me i trajtu edhe kafshë tjera, për arsye sepse jemi të specifikuar vetëm për qenë macë. Nizat, flasim pak për këtë anën financiare. Kushton shumë për me mbajt një qenë, duke i ditur që ndoshta rrugat tona janë pak më të ulta, domethënë jeta sociale jona nuk është edhe domethënë me të ardhurat shumë të mëdha. Është e mundur me mbajt një qenë me këto mundësi cilat i kemi me këtë rrugën mesatare që jetojmë ne? Është e mundur derisa nuk smuhet. Momentin që smuhet, është jashtëzakonisht shtrejt. Janë të shtrejta trajtimet. Edhe njëre nuk paguajnë sa kom paguhënë për princin kur është smuhë. është e marra mense. Edhe pronar tri qenëve, jëmë të e pa që të cenë që pëndodhë, edhe po thuj ma ndej, po pëndohen që e kanë marë, se pjë kushtën shumë edhe nuk po kanë mundësi me ndimu. Por, për tjeri sa që shtash nuk smuhet, për ushqim edhe vaksina që duhet mi marrë është normale. Qështë ja delin të ati, personalisht? Në qëfar aspektin? Në aspektin financiar për me mbajt princin, duke i di që tash ka disa vite dhe më thonë që ju kanë shfaqe dhe këto probleme dhe sigurisht lyp ekstra trajteme dhe ekstra ndarit bugjetit për princin. Po, normal. Kur kam fillu, kur ka ardhë princi me jetu me mu, dhe më thonë, Banes vetë, e kom pas sa shumë kanë shpenzu prente mi, se kom fillu gjatë pare ta shumë në me japë. Edhe,
normal që ja dalë, sa mësme mujtë me ja dalë, nërta princi asë nuk ishtë qenë, është këto, po ju bazum në pagat që i kemi ne, për tiko tjetër ndërta kështë qenë shumë ashtë. Ka pas rase kur i ke lonë vetën keqë dhe ke thonë, unë pe lonë vetën keqë, po princin jo? Jo, s'kom pas asë rase. S'ke pas asë rase, se mu më ka ndosë që kam pas rase. Po ne kom pas shumë maca, kështu që mu ka ndoshtë me gogja një bugjet për gjitha ato. Sara, macet të kanë kushtu shumë për me imbajt, kushtoj shumë? Une e di, po du t'i me t'pit. Normal edhe këto kushtojnë, do me thonë, si që tha edhe Nita, si do mos kur kanë trajtime, kështu, do me thonë që atër përnime mundet më kune kushtushme, ama une menoj si se cili që dënë me marë përgjësi për një kafsh, mas pare du t'me këqy edhe planin financiar që shëka, edhe me ditë se me planifiku, si në momente caktume mundet me pas, për shambull, kur mundet më kune diqka urgente, ose aksident, ose diqka që mundet me ndodhe se cili, na du t'me kune do me thonë të përgatitun, që mos me nara si shëk, ose mos me pas mundësit kur në qëfë se vjen, qajë situatë, po, me mujtë me mëra gju. Ama përndryshe nuk shathon që jënë aqë të kushtushme, ama në vare do me thonë pëse cilit se ki opcione matë lira, do me thonë për ushqem, ki opcione matë shtrejta. Qikus gjedh me ushqy, do me thonë kemi opcione për se cilit, po se cilit që ka kushtet. Veterinarin, pëse zgjedhe? A ke arsye dy macat të tuja për me zgjedhë të profesion, apo gjithmon ka qenë dëshira për me studiu? Prej se kam qenë e vogël, shumë i kam dosht kafsht gjithmonë, do me thonë. Edhe, ama një rojtë shumë të madhe kanë lujtë edhe macat e mija kërë e këm pa, do me thonë, kërë e këm pa që është me pas macë, edhe të isha, kërë të bëjë një punë, kërë të zgjedhë një drejtim, do isha me zgjedhë diqka që nuk pritoj me shku në punë, du me bu diqka me qift. Edhe, për mu nuk ka kërë gjë ma qift se me rejtë me një kafsh, me diqka që dënë pa interes, du me thonë pa kushte, edhe për qëta shumë e këmë vendosë, du me thonë për këtë arsye, me zgjedhë veterinarin. Shpresoj që kemi përfundu shpejt edhe do të kemi shumë shpejt në studio edhe si, du me thonë, veterinare. Agon, për nga aspekti shëndetësor, kush jërë më ndishme, macat apo qëndë? Më shumë janë ndishëm qëndë, të ndrejten, sepse edhe kur vinë me probleme shëndetësore, kryesisht na vinë qëndë. Për arsye sepse macat janë shumë rezistente në aspektin shëndetësor. Mirë po... Thuaj që varat i shërojnë vetë, do të thotë me lëngun që e ka në gjuhë, i shërojnë varat, është të vërtet kjo? Disa vogla që mundën me qenë, mirë po kryesisht kërkojnë shërim. Gjdo plakë kërkojnë shërim, dhe më thanë. Ndërsa macet janë ndështëta më rezistente, mirë po nga njëherë, momentin që ndështëta kanë smundje pak më të ranë, janë më pak të rezistushme në këtë aspekt. Edhe trajtimi është më i vështirë se tek qëndë. Ndërsa qëndë e kanë aftësinë e rikuperimit shumë të shpejtë. Jemi kretë në minutat e fundit, po du me pytë Nitën, fillim Nita, ka pas para gjykime, kur të kam pa me qëndë, se po flasin para 11 viteve, 12 viteve, qëka ka pas ndonjë fjallë që ty të kam pengu, kur e kanë thënë? Nuk kom pas para gjykime, po kom pas raste kur personat vëqë kanë thonë heke, largoje, mësë më afra, i kanë bërtit, po jo mu personalisht me paragjiku edhe me ku më ndihë mësorë, se në fillim u bëjsh nervoz shumë me ta, u përlojsha, këte isha në shpime, diskute isha me premë pëse për ma bojnë që shto, po më ndihë këmë guptu që veç është personal e njerës të kanë problemet e veta edhe si tili këmë trajtu i këmë njeru. Nuk je mundu me imponu më ndihë edhe në shëqëri në tënde dhe familje në gjërë ose do të ke ufruat komoditetin. Agan, nëse flasim për smundjet e qenve dhe macëve, mund t'jen të transmitushme tek njerëzit apo jo? Ka disa, po janë shumë të pak të dëthët, sepse nuk transmiton për shumë smundjet e frimarjes apo tretjes, nuk transmiton dhe më thëmë prej macës apo qenit tek njerëzit. Mirë, por një shembul që mundet me u transmitu dhe të thëtë një smundje dhe prej kafshës tek njerëzit është ringvormi dhe të thëtë, e cila arrinë, dhe më thënë, që prej kafshës me transmitu dhe tek... A në spikon që është kjo pak që rëse ne e shohen... është një smundje e lëkurës, e cila i prejkë dhe të thëtë, si qente dhe macat, mje po kontakti i njerit me këtë smundje dhe të thëtë, arrinë të bartë dhe tek... A është rëzikshme? Jo, jo, trajtushme. Është trajtushme edhe tek njerëzit edhe tek kafshët?
te kafshët. Te kafshët. Jemi kretë minutat e fundit, edhe përdu me marë mesajën e gjithë cilit për jush, për njësi prej Sarës. Sara, për gjitha ta që janë duke në shiku, për gjitha ta që dëshirojnë me marë matës, për i kanë dilemat e tyre, që ka ju kështë thane pas parasysh edhe, a me marë një matës a jo? Një, a dy, sa të kanë mundësi? Unë vetëm kisha thonë me pas mendje më të hapur ndaj kafshëve, edhe normalt me menu senet mirë para se me marë kafshë, se me bu me marë është për nime një vendim shumë i mirë që më nëshë me bu, se ta ndryshojnë jetën në njërë shumë pozitive, amo gjithë shka vetëm e përgaditje. Flajti për më duke ta, e ka zonë gjume. Nita, për fund? Kisha rekomandu mës me leju emocioni me drejtu kajen e vendimet. Më mendu shumë a detajesht dhe me kuptu që është një përgjësi shumë serioze para se me marrë një kafsh. Para se me vendosë për me adoptu një kafsh. Agon, për fund? Jo sugjeroj që para se të marrën, do thotë, të informohen mirë, për arsye sepse nuk është një lodër për cilën lunë disa orë ose disa ditë dhe bëhet bajat dhe e largon. Kështë që të informohen mirë, të qëndrojnë gati me shëndet, me vaksinime, me trajtime të cilët i kërkon, dhe pastaj ta marrin. Ta marrin, po. Të vendosin, do me thonë, të shuojnë mirë nëse janë të gatshëm për mja vlusu gjitha këto në boja, dhe vendosin pastaj ja me marra jo. Edhe ajo ka kërkesa, vetat të cilët duhet mjë plëcu, dhe për këtë arsye është mirë që para se me marrë, të jenë përgaditur në gjithë aspekt. Një të kone afrojnë edhe shumë dashuri. Gjithësëse. Sigurisht nuk është e lehtë për me mbajt, po është edhe i përfitimi që ne kemi, dhe më thamë macët antistres, që anë i tjep shumë dashuri, shumë kujdes. Kështu që gjitha ta cilët sigurisht dëshirojnë me marrë, apo me adoptu qofte dhe trugës, qofte dhe racët cilët i kanë dëshirë, të kemë parasysh do të gjitha këto shillat që i japën edhe veterinari, po edhe pronarët, sepse momentin kur kam përvoj me kafsh, sigurisht është ajo e cila ndoshtë ta mësë shumë ti na krymë punë, sepse përvoja është ajo e cila neve na shtim me mendu nëse jemi të gatshëm apo jo. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë që e sot pjesë e emisionit, edhe me qenë mysafir të mi, ishte kënaqësi, unë këto tema i bëj me shumë dëshirë, edhe me shumë pasion, kur më thuaj me fol për kafshët, nuk e refuzoj asnjëherë, ndoshta nga dëshira që i du edhe i kam në shtëpi, kam shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Ju uroj shëndet. Të nderuar shikues, biseduam pra për kafshët, për dashninë, për kujdesin dhe për përgjegjësinë që ne e kemi do të ndaj tyre edhe për këtë përgjegjësinë që duhet ta marrim momentin kur ne vendosim për me adoptu qen, macë apo ndonjë kafshë tjetër që ne e pëlqejmë. Atëherë faleminderit shumë që na ndoqët, ne do të takohemi sërish të dielën tjetër me tema të tjera. Bashkë miru pafshim.